Të dashur miqë, mos haroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Ditën e djeshme, baba I Kiares ka thyer heshtjen dhe ka folur për gjithë urrëtjen që Kiara ka marrë në rrjetet sociale kohët e fundit. Ai u shpreh se Kiara ka qarë 3 ditë rresht pas daljes nga shtëpia, vetëm prej komenteve negative, ndërsa nuk la pa përmendur edhe sjelljen e opinionistëve. Ai ka kundërshtuar qëndrimet e tyre duke thënë se ata zgërdhieshen dhe nuk e kanë nxjerr asnjëherë pozitive Kiaren në spektakle të ndryshme. Për sa I përket kësaj deklarate të tij, një reagim jo I drejtpërdrejt ka ardhur nga ana e Zhaklin lekatarit. Një prej ndjekësve duket se I ka dërguar videon e tatit të Kiares në mesazh, ndërsa opinionistja si për të kundërshtuar deklaratën e tij habiti jo pak me përgjigjen e saj. Ajo dërgoi linkun e shërbimit të psikiatrisë duke ironizuar kështu komentet dhe qëndrimin e babait të Kiares. Pasi kujtojmë se Zhaklina ka qenë gjithmonë në mbrojtje të Kiares, edhe kur arbri nuk ishte komente pozitive për Kiaren. Të vetmet momente që Zhaklina ka qeshur apo nuk ka qenë dakord me sjelljen e Kiares ishte pas rifutjes së saj në Big Brother VIP, ku tregoi një sjellje arrogante ndaj banorëve, por më sa duket edhe ndaj publikut, edhe pse Kiara I dinte shumë mirë komentet që thueshin për të në rrjet, e më sa duket nuk donte t'i merrte parasysh.